Parandalimi i aksidenteve në rrugë, veçanërisht tani që shtohet numri i automjeteve që qarkullojnë në qytet, ka bërë që policia rrugore të intensifikojë kontrollet. Kështu, gjatë 24 orëve të fundit, rrugët në kryqëzim, ato me nivel të lartë qarkullimi, janë vënë në monitorim të plot nga mjete logjistike dhe forca të shtuara policie. Në 24 orët e fundit, sektori qarkullimit rrugor ka bërë disa ndalime të drejtuesve të automjeteve që janë gjetur në shkelje. Sektori policisë rrugore arrestoi në flagrancë shtetasit me inicialet GK 22 vjeç dhe JP 41 vjeç. Ata u kapën duke drejtuar automjetet në gjendje të dehur, tha drejtoria vendore e policisë së qarkut Durrës. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Durrës për veprime të mëtejshme.